Simptom tjetër, për cilën besoj shumë veta e kanë hasur në jetën e tyre, qëndrimin në këmbë, puna që na detyron të qëndrojmë së shumti në këmbë, qoftë edhe në taka për femrat, na shfaq ëndjen e këmbëve. Pra detyrimisht që ka dy lloj ëndjesh këmbësh. Është kjo eritromegalia, e cila është një fryrje e gjithë sistemit limfatik dhe këmbët mund të bëhen si thuash me një perimetër gati 50-60 cm në shputën e këmbës. Ato falangjet gati humbasin në këtë masë nujore. Në këto raste, njëriu duhet ketë shumë kujdes. Të mos t'i ngacmoj këto, sepse një prekje e tyre mund të shkaktoj plagë, e cila mbyllet me shumë vështirësi. Atëhere, si e kemi harritur që ta trajtojmë këtë dhe me shumë rezultat? Meret këmba dhe trajtojt me pak kompresa me uthull molle. Uthulla e mollës, ndoshta dikush më thot, po qa do nga bëj kjo uthull është? Jo, kjo bën shumë, kjo ka kalium, ka acid malik, tartrik, tartarik, dhe këto acidet organike shkrin këto kalcifikimet e venulave, të arteriolave, dhe më përmirsojnë qarkullimin e gjakut. Kanë këto mikroelementet, për shumë ka kalium, ka kalcium, dhe këto janë shumë të dobishme, të domosdoshme për të përmirësuar situatën këtu. Qartë, vetëm me kompresa, po dhe duhet të konfirmojmë? E marim këtë, për shumë, dy filxhana me uthull molle, një lukë qaj me këtë.